Jemi mbledhur sepse në një anë kemi mbyllur projekt buxhetin, që është një moment shumë i rëndësishëm dhe tani kemi dhe fazën e diskutimeve në përnen. Dhe nga tjetër, jemi duke realizuar një dialog të gjerë me shqiptarët në gjithë Shqipërinë dhe kemi bërë një diskutim mbi ecurinë e këtij dialogu që nuk zhvillohet vetëm kur shkoj unë, po zhvillohet në vazhdimësi edhe nga drejtuesit e qarqeve dhe kemi diskutuar dhe se si këto të dyja bashkohen me njëra tjetërën tani për të konkluduar këtë periudhë të mbetur të vitit dhe natyrisht kemi folur edhe për projeksionin e vitit arshëm ku një moment shumë rëndësishëm janë zgjedhjet vendore. Zoti kryeminist, ditën e djeshme mazhoranca miratoi. Nuk kuptova. Ditën e djeshme mazhoranca miratoi kalimin e gati 800.000 metrave katror portit të Durrësit tek një kompani. Është një kompani e cila në ÇKB rezulton në 40% në pronësitë alabar, ndërkohë që 60% që tjetër reaksioneve nuk dihet se kush janë. Zoti kryeminist, jeni në dieni se kush i zotron këto 60% aksioneve, ku qeveria shqiptare ka kaluar portin e Durrësit? Unë kam parë shumë gjëra të shumtuara që janë burim neverie në historinë politike shqiptare dhe kjo është një nga më të shumtuara. Marja në përgoj, në njërën më skizofrenike, më të ullët, më të paturshme, e një personaliteti, një personalitet i ekonomisë globale. Kompania, një ndër kompanitë të cilit, në fakt, së shë vetëmja, një ndër kompanitë të cilit, është e regjistruar në Abu Dhabi. Ka selin në kullën më të lartë të Abu Dhabi. Një personalitet që ka bërë, ka ndërtuar gjysmën e Dubajit. Dhe që vjen këtu, jo se s'ka punë, jo se s'ka ku të shkoj tjetër, po vjen këtu si rezultat i një marrëveshje partneriteti me Emiratet e Bashkuara në një moment të jetë vështirë, kur unë shkova për të diskutuar për mundësinë e mbështetjes për familjet e goditura nga tërmeti në Durrës. Dhe kur shpreha në një farë mënyrë edhe pagnajsin apo dhe da themi kështu rezervën që pavarësisht gjithë miqësisë dhe një historie që ka filluar si shprehje e madhe miqësie me ardhjen këtu të tyre në kohën e luftës në Kosovë kur hapën pistën për të sjellë ndihmë humanitare, që solli si rezultat reagimin e princit kurorës, në atë kohë tani është bërë presidenti i Emirateve, duke nxitur sjelljen e kësaj kompanie dhe të këtij investitori që është krenari kombëtare në një nga vendet më të pasura të planetit dhe i hyet në mënyrën më barbare, më të shumtuar, më ordinere, më skizofrene, nga një non grat, nga një llum që çdo ditë ndot me prodhimin e tij që është llum, veshët, syt, hundët, shtëpit e shqiptarëve, këtë unë nuk di se çfarë them. Ky personalitet deklaron që ka vetëm 40% të aksioneve. Kush i ka 60% të tjera të kompanisë? Këto janë të regjistruar në ÇKB. Nuk është thashë them ose unë nuk merrem me këto konvulsione ignorante
un po ju them dhe jer tjetër që ne nuk kemi miratuar asgjë, që kur thoni njerë që kemi miratuar, ne nuk kemi miratuar asgjë. Ne kemi futur për diskutim me procedurët për shpejtuar një marrëveshje strategjike e cila është e mirë për ty, është e mirë për familjen tënde, është e mirë për të gjithë ju që jeni brez më i ri, është e mirë edhe për prindrit tuaj, sepse sjell, nuk është problemi që sjell një investim prej më shumë se 2 miliardësh, të cilat vinë këtu për të ndërtuar portin turistik më të madh të Mesdheut, por transformon përgjithmonë imazhin dhe transformon përgjithmonë industrinë tonë kryesore që është turizmi, duke pasur një impakt të drejtë për drejtë në prodhimin e përgjithshëm kombëtar të Shqipërisë. Dhe si mundet, ndërkohë që të gjitha këto pyetje, çfarë do përfitojnë shqiptarët, çfarë do përfitoj Shqipëria, çfarë do përfitoj turizmi, çfarë do përfitoj Durrësi, çfarë do përfitojnë ata që do punojnë aty, çfarë, dhe çfarë do përfitoni ju si njerëz të këtij vendi nga kjo, janë legjitime dhe i përkasin diskutimit që do të bëhet. Ndërkohë që i kemi shpjeguar një pjesë të tyre, sepse ka kaq kohë që negociojmë, është bërë negociata më e gjatë, më intensive, më e detajuar, dhe është një investim ku shteti shqiptar nuk ka dhënë, por ka marrë njëkohësisht 33% të aksioneve. Një investim i ngjashëm me një model të ngjashëm. Bëhet bruto. Një investim i ngjashëm me një model të ngjashëm bëhet në vijën ujore të Beogradit. Ka sjell një impakt të jashtëzakonshëm në ekonominë e Beogradit dhe të Serbisë ky lloj investimi, dhe aty dhe ne kemi marr edhe 1% më shumë aksione se sa që kanë marrë ata. Tani, këto muhabvete, pazari, në te gabi, jo kjo, po ajo, ju mund t'i bëni sa doni, se unë nuk jam këtu për t'ju përgjigjur juve. Sa milion euro taksa po falin? Edhe tjetër, këto janë diskutime që do të bëhen dhe ju do t'i dëgjoni, dhe ngritja e këtyre lloj akuzave, derdhja e këtij lloj lumi është një turp i madh. Është një turp shumë i madh. Marrëveshja është nënshkruar këtu e nuk di se sa kohë përpara, është nënshkruar publikisht dhe në Kuvendin e Shqipërisë marrëveshja do të ratifikohet nga Kuvendi i Shqipërisë, kështu që do të jetë aty, do të ketë kohë për diskutime, për të parë detajet, për të ngritur pyetjet, për të dhënë përgjigjet. Nuk është miratuar gjë. Është futur në procedurë për shpejtuar për ta mbyllur këtë marrëveshje në këtë periudhë dhe për t'i dhënë mundësi fillimit ndërtimit, sepse fillimi ndërtimit do të thotë vende pune, fillimi ndërtimit do të thotë lëvizje ekonomike, bëhet fjalë për një volum investimi që është volumi më i madh i një investimi huaj në Shqipëri, bëhet fjalë për një investim që e fut Shqipërinë si një aktor kryesor në hartën e turizmit të Mesdheut, dhe Mesdheu është vaska më e rëndësishme e turizmit në botë, por kujt i flasësh, non gratës apo atyre që shkojnë mbas non gratës? Kujt i flasësh, non gratës që ushqehet me para të ruse dhe që vjell për para të ruse, apo atyre që i shkojnë nga mbrapa? Kështu që kjo është historia. Dhe një për shpronësimat, si do më do? Të marrë shteti për si për shpronësimat? Të lutëm. Zoti Kryeministër, apo e konsideron Partia Socialiste mundësi në një koalicioni për zgjedhjet e 14 maj? Në qytetarët, po. Zotë Rano, prej dy ditësh në parlament, përveç se diskutimeve për rendin e ditës, ka pasur gjua përdorë si nga ju ashtu edhe nga deputetët e Partisë Demokratike, ka degraduar në share deri në ofendime. Madje ditën e sotme ju keni akuzuar me anë të një statusi në Twitter se dy deputetët e Partisë Demokratike ishin të dhëur, akuza që cilat janë mohuar nga deputetët, madje duke pretenduar që ato kanë marrë një përgjigje me të njëjtën gjuhë të përdorur nga ju. Normal. Unë kam njohur dhe tani asnjë dhëur që të pranoj që është i dhëur. Ata janë bedel. Dhe
janë bedel në kuptimin e plot të kësaj fjale. Hapni fjalorin dhe lexoni çfarë do thot një bedel. Dhe janë bedel sepse sot është dita për t'i dhënë përgjigje një pyetje. Pse paratë ruse u derdhën në Shqipëri tek një parti politike për të rrëzuar qeverinë e këtij vendi. Patjetër tek një parti e opozitës, patjetër për të rrëzuar një qeveri me të cilën kjo parti ishte në opozitë, por ishte dhe është qeveria e këtij vendi. Dhe besoj që dhe për një parti të opozitës, qeveria e këtij vendi duhet të jetë më e rëndësishme se sa paratë ruse. Dhe në këtë moment, kur askush nuk qohet dhe thot ky është një turp që ka bërë Partia Demokratike, unë jam këtu, nuk kisha asnjë dieni për këtë, më vjen shumë zor që në atë kohë unë nuk e besova këtë gjë, kërkoj falje që ju kam thënë shqiptarve që ky është një komplot i Sorosit me Edi Ramën, sepse ky pas ka qënë në fakt, një fakt, sepse tani e shkruan e Zezamit Bardh raporti i Shërbimit Sekret Amerikan i CIA-s, i bërë publik. Kështu që për gjitha këto arsye, unë ndjehem keq dhe distancohem. Jo, nuk e bërja si. Nuk e bërja si, jo sa ata kanë marrë pjesa më e madhe e tyre parat, pasipse janë bedel. Dhe në momentin kur një bedel nuk ka kapacitetin moral minimal për të vënë vendin e vet, interesin e vendit vet mbi bedelizmin, atëherë nuk është vetëm një bedel, është një ipafe. Është një ipadhe. Është etik fjalor juaj? Juve gjykoheni pastaj se sa etik ose jo është. Unë di që një bedel që interesin e vendit vet nuk ka kapacitetin ta njohë dhe lëre më pastaj ta respektoj, dhe që e quan komplet normale që parat e një vendi jo miqësor, për ta thënë me terma shumë të but, të merren për të rrëzuar qeverinë e vendit vet, është një pafe, është një padde, është një padin, është një pajman, pa tjetër. Tani, këto ishin fjalet që unë thash, unë të këtyre fjalve u qëndroj, sepse kjo është fatkesisht e vërteta. Unë se dalua kjo zëtë Rama që ata janë bedel? Të dehur. A, flisim për këta tani, sepse për pak u deha dhe unë nga aroma e alkoolit që ata kishin pirë, dhe besoj që vetëm të dehurit mund të flasin me atë gjuhë që s'ka lidhje fare me këto që po diskutojmë ne, dhe që as nuk mund t'ja u them se çfarë gjuhë ishte, në mes të një mexhelisi që quhet Parlamenti i një republike. Zotëra, ma po të rrezuar qeverinë. Cila gjuhë? Cila? A është gjuhë e përdorur që ju vetë keni kundërshtuar? Cila gjuhë? Mos përdor cila? I dehur, cila? Tap. Jo, është ide... një gjuhë e keni azimuar. Më vjen shumë, keq. Më vjen shumë keq. I dehur nuk është asgjë tjetër përveç se një status i veçantë në një moment kur ke konsumuar lënd helmuse luftarake. Nuk është status që ti e fiton në momentin kur konsumon lënd helmuse luftarake dhe kur gjua jote del jashtë kontrollit dhe nxjerr fjalë të cilat në gjendje të esëll ti e ke më të vështirë që ti nxjerrësh, edhe pse ato lloj personazhe që kanë parë ti nxjerrin edhe kur të paktën unë nuk kam mundur të konstatoj aromën e tyre. Kush do t'i paguajë mësimet në portin e Durrës? Zoti kryeminist, se nuk po ktheni përgjigje. Dash një përgjigje shumë të gjatë për këtë dhe për të gjitha të tjerat ka kohë për diskutime dhe për shpjegime, sepse nuk jam këtu për të humbur kohë për të gjitha konvulsionet e ignorancës. Ne nuk po falim. Ne nuk po falim. Ne taksa ne, dhe kemi heshur gjithashtu ne, detyrimin për strehim social. Ne, atëherë çfarë me shteti shqiptar keni bërë një studim për ato që fitoni? Është pabesueshme që ndodh gjithmonë e njëjta gjë. Dhun. E i bërë pyetjet, i dhash përgjigjet, a mund t'i përgjigjem dhe kolegeve të tua, sepse është pabesueshme. Dhash përgjigjet
që kam për dhënë. Nuk jam këtu në interpelancë për portin e Durrësit, se s'do rri këtu të jap përgjigje të gjitha llojeve të pyetjeve që vijnë nga nongrata përmes teje. Për të rrëzuar qeverinë, opozita ka organizuar të shtunën një protestë. Ju diskutuat për protestën dhe jeni të përgatitur për çdo lloj skenari? Nuk kemi asnjë lloj minute për të humbur me protestën e thirrur prej atyre që kanë marrë gjysmë milioni dollar për të bërë protesta të kësaj natyre në të kaluarën. Koha do të tregoj që lidhjet e tyre me likuiditetet ruse nuk janë ndërprerë, do ta shikoni, dhe nuk kam asnjë gjë për të thënë përveç se një keqardhje të madhe për gjithë ata që do t'ju shkojnë nga mbrapa, duke menduar se kush e di se për çfarë po shkojnë nga mbrapa, po thjesht po të rigjen për hunde nga një nga përfaqësuesit më të zymt dhe më të mallkuar të historisë son, të cilët e ndjekin pas të vend që është vitin 1912. Ndrojnë emrin, ndrojnë pamjen, por janë po ata, që nga 1912. Zoti Rama, për të kthyer edhe një herë tek zgjedhjet lokale, sa bashkisë synon Partia Socialiste gjitha, që të fitojë? Gjithë.